Je thel bi ditëve të mira, Kiara Tietoj bën dedikimin romantik Luizit në Milano, ja çfarë i komenton këngëtari, ai nuk do të bëj foto. Moderatorja Kiara Tieto ka postuar një foto ku shihet teksa puthet me partnerin e saj Luizelli pranë Duomos në Milano. Për ty që je thjeshtje, thel bi ditëve të mia, shkruan ajo në italisht disa reshta nga kënga Ate Lorenzo Giovanotit, ndërko që Luizi si gjithmonë e ka gati humorin, por që kësaj here nuk duket edhe aq humor, duke shkruar reshtat e një këngre për fëmijën e italisht, mos kush e di po konfirmon shtatzanin e Kiarës, teksa duket se në media qarkulloi se lajmi është i vërtet dhe se ka dalë prej miqve të sigur të Kiarës, dhe sa jo ndodhet në muajin e dytë të shtatzanijes, Kiara madje shihet edhe me një palto që ka mbuluar barkun. Luizi nga ana tjetër nuk e ka kënaqur Kiara Tieton në pasdite teksa gjende në shtëpi me njëri tjetrin, teksa Kiara shumë aktive në rrjetet sociale si dhe me postime të fundit, kësë fundi ka publikuar një foto ku shfaqet në shoqërinë e Luizit. Ky i fundit duket sikur ka filluar të lodhet nga fama teksa në çdo moment kërkojnë foto. Kjo pasi ai nuk ka pranuar as të bëj foto me Kiarën, por kjo ja ka rrëmbyer duke shkruar fytyrë një njeriu që përton të dalë foto. Ka qenë përshkrime që Kiara i ka bërë fotos me Luizit, ku ky i fundit shfaqet tepër i lodhur dhe i raskapitur. Edhe gjatë verës, Luizi është faqur teksa ka refuzuar foto me fansa për shkak se ishte në pushime. E duket se ai më shumë se kur dëshiron që ta shijoj privatësinë me Kiarën.